Kryeministri britanik Rishi Sunak ja ka dalë të reziston një rebelimi të deputetëve të tij konservator pasi dhoma e ulët e parlamentit të vendit votoi në favor të projekt ligjit të propozuar prej tij për dërgimin e azil kërkuesve në Ruand. Pas disa orësh debate, dhoma e ulët e parlamentit ajo e komunëve miratoi projekt ligji në fjalë me 320 vota pro dhe 276 kundër. Legjislacioni tashmë shkon në dhomën e lordëve ku Sunak nuk mund të ushtrojë ndikimin e tij dhe shumë antar të së cilës mund të përpiqen të kundërshtojnë draftin për të cilin shumë kritik thonë se çon Britaninë e Madhe drejt shkeljes së ligjit ndërkombëtar. Lordët mund të përpiqen ta ndryshojnë projekt ligjin, çka do të thotë se ai mund të kthehet sërish në dhomën e komunëve dhe më pas prapë në atë të lordëve. Në rrethana të tilla legjislacioni mund të vonohet për rreth një vit. Pra gjasat janë që ai nuk të miratohet deri pas zgjedhjeve të ardhshme. Por më tepër, një komitet i lordëve që mbikëqyr marrëveshjet ndërkombëtare është prerur se pakti i arritur muajin e shkuar mes qeverisë britanike dhe Ruandës të ratifikohet, pasi sipas këtij komiteti në të mungojnë masat e sigurisë, siç është një sistem përmes të cilit parandalohet kthimi i azil kërkuesve në vendin e tyre të origjinës, ku ata rrezikojnë të përballen me keq trajtim dhe situata të tjera të rrezikshme.